E na i vic, na i marrim vesh vicat. O, çfarë vica po don? Çfarë të ki qef një, Ai do, cilit vjen ashtu të Shqipnisë atë këtuit. Çfarë zhanri po don? I kena folderët. Horror vic. Jo, çfarë e dush? Kur të thot dikush kallzoma një vic, cilit kish në men mas pari? Për veti, në teatrin ton, njëna që Se i mon edhe në men. që i jam pak tregusi i vicave. Me të Që janë të fllisht, qëtu e veni me tregu. Qëtu është. Okej, t'ja u tregoj pikësëpari një çift edhe vjeçar dalin me festu për vjetorin e 60. Edhe dalin me e marrin nin që nipi, janë të dashur me dalë me festu për vjetorin. Po. Thot, gjysh, a ka mundësi, thot, me ardhë, thot, me ty, thot, hajde. Do thot, ama, ju paramendoni që unë nuk jam hiç në tavolinë. Folni çka të doni. Edhe dalin, e hajnë një darkë, ato edhe, që është gjyshi, thot gjyshës, a e ma me që të para 60 vjetëve? Po. A e ma me thot se e llapit mja u konë këtu. Së? Se e llapit mja. Se e llapit mja, po, po. U konë, thot, po. A e ma me thot, pikë të në WC ish ka shku mësej, po, thot, po nuk ishte puna, pikë tu e hangrëm darkën, dulëm mas restoranit, thot, po e moj ketë men. Ajo plaka me asi, a din, Me mos të po, kujtë që me mos me asi murzu, kolice. po, asi që të mon. Thot, a po do me të kallzu, thot, ku kena shku mas restoranit, thot, po. Thot, mas restoranit shku, thot, po. Thot, u të qova të talip, nuk ma dhave që aty. Thot, po, nuk e bet dita parë. Thot, unë e meta, thot, ti thove jem të shku në atona. Jem të shku ka shpia, kur dole në aton gilinderave, gilinderat, që thonë jo, Po, gardë. gardë, gilindera dhe na po. Gilinderat, thot, kur u afrum edhe një herë, thash, po, zotin ktheju. Tha u ktheve, tha une tarasa, tha që aty tha një 15 minuta metën, tha po më, a e bojnë edhe një herë, të ashtu? Hajt, thot me bojnë. A i nipi aty të ankuar, a i nipi? Nipi të dalë, edhe, që kur dalin ka gilinderat, nipi afrohet. Sa del gjysha në atona, veç gjyshi i kap gilinderat, da, 25 minuta, dik, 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 edhe që i afrohet një ajo. kamarier, thot, a kja thot që të dy plesh me ty e po. Thot, nuk e din, thot, se kena qu me çiftin mirë, kena bo gardhin me elektrike. Që vere se i shkroj struja ja. Mas 60 vjetë e plakin. E Pas ka met sen kur kruhet, Kur të kruhet. S'pas ka met sen të. Jec. Kam edhe Hajde. me një dy dele. Ishin ko një dy dele. Shumë këshin pas nejt me njerëz e ja nisën me mësu gjuhën e njerëzve. E njerëzve, po. Çka të folin i kanë kuptu. Edhe qaj pronarin e ditë e bjen një kali për në pazar. Edhe ai kali sa të azare mësyshe e roka. Na ku të non sa dish. Sa ta shte nahër, rrëzohet. Dhe thot, boll mirë, kjo thot e pruna për në pazar. E thirin veterinarin, thot veterinari, thot nuk idiot. Thot me ngu muj në plum, dele çka kemi po, e marrim me shi plum, krye, si të nalem me një qosh, Po. a u kena me po gjak që tash. Kaj, thot veterinar, valla, thot, s'po du me vra, thot, merri atër qëto 5 hapa, thot, sa për sa pa ka një hap në gojë, është. Kalit. Që qohet mirë, që nuk qohet, mas 5 5 ditë me vra, po. Vraje. Sa dalin këto i afrohen kalit, o budall, që thot se kanë me të vra aty. Thot, nejnë aty i marrë vesh, kali thot, o, s'kam takat, thot, që tash, o, që thot se valloj kanë me të vra. Ditën e dytë ky hen çak kali apet të ne. Ditën e tretë ashtu, ditën e katërt afro dita pestë, thot, sot e ki ditën e fundit, po. Që Ja, qohesh qo, mirë, po. që s'qohesh, e hongre. Shkove. Po që na po dona njëna nga kjo, njëna nga kjo, po çojnë aty. Po. Po, ta pap kali në kam. Afrohet pronari, kur e she, e thirr veterinarin, thot. A, thot, u kthjell kali, thot, hajde na Shtoj pa e vra. Hajde, na kohë për hajde. Thot, pa hajde, një parem qaros diçka, thot, hajde, thot, se i kam një dy dele për i prejna sot. Gjënoj, zotit. Shku më poshtë. Që i vjen që mos ban mirë se e Mos bën hangër, mirë, po, e vallai, hangër, ka njerë bën mirë e del keq.